Me kërkesë të këshilltarëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj ka zhvilluar një dëgjesë mbi propozimin për rritjen e tarifës së ujit të pishëm. Gjatë fjalës në Këshillin Bashkiak ai theksoi se për të furnizuar kryeqytetin 24 orë me ujë, nevojitet marrja e një kredie prej 170 milion euro, shumë që shkon për përmirësimin e rrjetit të shpërndarjes, transmetimit, kanalizimeve si dhe për burimet e reja. Ndaj shtoi ai rritje çmimit konsiderohet si domosdoshmëri për të përballuar kostot. Në rastin ideal, sipas projektit japonez, duan 220 milion, në rastin le themi më konservator, na duan të paktën 170 milion euro. Ne sot kredin për ta marrë nga Berzhi e kemi gati. Ka vetëm një problem. Ne s'kemi fuqi ta paguim. Ne duam të investojmë 10 milion në burime të reja. Kemi identifikuar burimin e gurit bardh në Burrel. Pjesa tjetër më e rëndësishme, 50 milion euro janë në transmetim, aty ku ne i kemi humbjet. Tjetra është rrjeti i shpërndarjes, po jetojmë në kohë të një ngroje globale ku Shqipëria nuk ha bukë veç. Ne nuk na mban Zoti me hapër. Këshilltarët e LSI kushtëzuan votën e tyre përmes dy kërkesave. Pika parë ka të bëjë me diferencimin i çmimeve për bizneset e ndryshme, ne kam këtu parashysh bizneset që kanë të bëjnë me produktet e shportës, për shembull furrat e bukës, sepse nëse rritet çmimi i ujit në këtë biznes, atëherë do të rëndojë drejt për drejt në rritjen e këtij produkti. Kemi kërkuar përfshirjen në skemën e rimbursimit të familjeve që marrin ndihmë ekonomike. Pas ditën e së mërkurës, Këshilli Bashkiak do të diskutojë projekt vendimin për rritjen e çmimit të ujit. Mbledhja pritet të shoqërohet me debate, pasi më herët edhe këshilltarët e Partisë Demokratike kanë kundërshtuar rritjen e tarifës duke i cilësuar akt abuziv, ndërsa kryetari i Partisë Demokratike, Lul Zimbasha, ftoi të gjithë këshilltarët, pavarësisht përkatësive politike, të votojnë kundër. Në rast se projekti miratohet, do të jetë enti regulatori ujit që do të japë verdiktin përfundimtar.